thonë kjo, kryesori ose bëhen, si është të ulesh në tryezat prej të barabarti, por nga një vend i vogël që aspiron që të lobojë për të hyrë në komunitetin Bashkimin Evropian, por që kryeson një strukturë që her pas here monitoron dhe Bashkimin Evropian. Të ka bërë më të qartë që politika është kudo njësoj. Cila është ndjesia? Pra, kjo kompleksi i të voglit që e kemi pasur, ne në Shqipëri për shkakun kemi pasur të fortat që shikonim një të huaj, një politikan të huaj dhe mendonin që çdo gjë që ai thoshte ishte e artë në mendim edhe në vlerë. Mua më ka ndryshuar çosjen dhe konceptin ndaj politikës ndërkombëtare. Ne ishim mësuar instinktivisht pa nënvetdije që çdo herë kur komunikojmë me njerëz nga jashtë, të ankohemi për problemet tona, të kërkojmë ndihmë për dhe mua më vjen situata që unë shkoj në Armeni dhe në Azerbejxhan dhe të ndërmjetësoj për paqen mes tyre. Ose të shkoj në Moldavi dhe të lidh bashk dhe në Tiraspol dhe të lidh palët. Dhe kjo ndryshon, kjo krijon një vetbesim, kjo krijon një çësje tjetër dhe unë besoj që kjo vetëm nuk ka reflektuar të unë, ka reflektuar fillimisht të diplomatët në Ministrinë e Jashtme, të cilët edhe ata ishin ndërtuar dhe ishin ngritur mbi këtë parim, se ne jemi të vegjël, ne jemi të pamjaftueshëm, ne duhet kërkojmë ndihmë gjithmonë, ta ankohemi të tjerët, ti marrim sugjerimet si pa i filtruar fare, dhe kjo thashte diplomacia jonë ka krijuar një vetbesim, një çësje tjetër, një çësje një palë të barabartë. Klasës politike apo të rinjve politik në Shqipëri, një mësim nga kjo është mos u ankoni, mos shani kundërshtarin, mos shani vendin, por tregoni një listë, le të themi, çështjesh për të diskutuar dhe negociuar, kush është një mësim. Unë mendoj fillimisht që nuk duhet ne të nënshmojmë veten. Ne kemi kapacitetet, kemi vlerat, të cilet janë, nuk duhet nënshmuar karshi kombeve tjera, karshi shteteve tjera. Sa do të mdhaja qofshin? Sa do të mdhaja qofshin, dhe jemi një vlerë shtuar. Për shembull, unë ose bëjnë e kryesoj në vitin më të vështirë krize për vetë organizatë. Dhe në 50 vitet e fundit, organizata nuk ka qenë në një krizë eksistenciale si do është sot. Për shembull, unë nuk e di a do ekziston, a do fiki drita të organizatës në konferencën që do bëhet shkup. Për shkak se nuk kam kryesues për vitin e ardhshëm, hera e parë në 50 vite, nuk kam buxhet të aprovuar të organizatës dhe nuk katër shtyllat udhëheqësia ose be sekretaria e përgjithshme, drejtori i Odirit dhe dy drejtori tjera u kalon mandati pikrisht në Shkup me 2 vjetor. Dhe kujtoj që mënyrën se si e kemi menaxhuar si shtet kryesimin me OSBE-n dhe zgjidhjet që tani po japim. Për shembull sot kishim një takim shumë të rëndësishëm në Vjenë, ekipi im atje për të gjetur një zgjidhje. Kujtoj se u dëshmon tjerëve se vërtet ne kemi edhe kapacitete, kemi edhe vlera të cilët mund të kontribuojnë dukshëm në politikën e përgjithshme globale dhe ashtu duhet sillemi, ashtu duhet të ndjehemi se jemi të tillë që mund të kontribuojmë. Kush është sfida kryesore e Maqedonisë së Veriut tani? Kujtoj se është vazhdimi i integrimit, për shkak se jemi në një udhkryq të integrimit. Po nuk bëm ndryshimet kushtetuese. Screeningu përfundon diku në dhjetor dhe për ne mbyllet rruga. Pas 20 viteve përpjekje, kompromise, dhimbshme, ne na mbyllet rruga. Nuk mundemi të shkojmë tutje, të hapim kapitujt. Kur është vendosur deadline-i? Tash, në dhjetor përfundon screeningu dhe duhet të hapim kapitullin 23 dhe 24. Ne nuk do mund të bëjmë atë. Kemi përdorur të gjitha argumentet për opozitën se nuk bëhet politikë me kështu tema me temat më dha. Prandaj, pastaj ne jemi shtet multietnik, kompleks, me shumë narrative kundërthënëse. I vetmi narrativ që i subordinon gjitha narrativet kundërthënëse është kjo e Bashkimit Evropian. Për shkak se nuk ka grup etnik, fetar, kulturor, social në Maqedoni që nuk preferon antarësim bëj. Dhe s'do përfiton nga kjo. Është indi koheziv i shoqërisë. Po edhe ajo forca shtytse për të lëvizur në reforma, për të zhvilluar shtetin. Po na u mor ky narrativ, ne do ngulfatemi mbrenda. Do ngulfatemi, nuk do kemi atë ngjitsin.
dhe do fillojnë këto narrativet kundërthënëse ndalen si përfaqe, nacionalizmi do del në rritje, shqiptarët do fillojnë t'i akuzojnë komunitetin Macedona se për shkak çështjeve tyre ne po mbahemi peng si komunitet. Ka një dritje shile? Për? Për të zgjidhur këtë limit kohor që po bjen gongë kohës? Ne nuk na mungojnë diku 8 deputet për të bërë shumicën e 2 të tretave për ndryshimet kushtetuse. Ndryshimet kushtetuse nuk janë fare problematike. Dhe me thënë, në fjalin ku përmenden komunitetet, komuniteti shqiptar, Macedon, Sërb, Vlek, Rom, duhet hiqet e tjerë dhe të shtohet komuniteti bulgar, Dar. Kroat, hebrej, sloven, malazez dhe me këtë u zgjidh probleme. Mirë po, për shkak se është vetëm një paradigme e kontestit për gjithshme Bulgarinë, te njerëzit ka krijuar një emocion se po i kundërshtove ndryshimet kushtetuse e kundërshton presionin që bën Bulgaria ndaj nesh, dhe tani 80% e njerëz e komunitetit Macedonas janë kundër ndryshimeve kushtetuse. Opozita normalisht ka parë një shans që të kaleron në këtë emocion, edhe kur jeni disa muaj para zgjedhjeve, kjo është një dhuratë e mirë për çdo parti politike, por për çdo parti politike që nuk ka përgjegjësinë për të ardhmen e shtetit. Se do ishte e natyrshme kjo të bëhej diku para 2 viteve, kur jemi në mes zgjedhjeve, ose kur nuk jemi në këtë kontekst rëndësishëm gjeopolitik. Dhe prandaj po mirë, po unë jam ende optimist. Një muaj në politikë ndonjëherë do të thotë shumë. Ndonjëherë 24 orë. Sigurisht. Po dështoj, atëherë vërtet kam frikë për të ardhmën e shumë dinamikave në shtet. Është më vështirë ti jesh krye diplomat apo ti jesh politikan karriera? Tash, unë edhe në diplomaci jam politikan, për shkak se ne kemi qeveri civile dhe natyrisht se unë reflektoj vullnetin e njerëzve të cilët më kam votuar edhe në menaxhimin e... Por gjua ndryshon paksa, duhet jesh më rrumbullakosur, duhet durosh më shumë? Sigurisht se po, edhe pse unë edhe në natyrën e politikanit kam pak një balans në gju, për shkak se jemi, thash, shoqëri komplekse, dhe duhen balansuar qëndrimet për mos të krijuar, se shumë kollaj në Maqedoni të Veriut të krijoni pozicione më të mira duke kriju konflikte. Veçanërisht kjo është negociata më e vështirë se konflikti? Sigurisht se po. Menaxhohet një negociata, është më e vështirë se sa të përballohet një konflikt? Gjithmonë, mirë po thash duke qenë pjesë e kësaj shkolle politike që është në këtë parim me kokë të ftohtë, me zemrën zjarë, ne edhe nuk ka bërë edhe në një mënyrë instinkt i të vepruarit politik. Gjithçka ka qenë negociat në çdo arritje të shqiptarëve.